Këto fotografi tregojnë një ceremoni të mbajtur në tetor të vitit 2018 në territorin shqiptar, ku kanë marrë pjesë shoqata Moraça Rozafa, ajo Shën Joan Vladimiri dhe përfaqësuesit e Këshillit Kombëtar Serb në Mal të Zi. Por cili ka qenë qëllimi i këtij organizimi? Përse janë mbledhur këto shoqata në një zonë periferike të Shkodrës dhe cili është plani që po zbatohet në mënyrë të nëndhëshme dhe larg syve të publikut e medias? Në fakt ai është ndarë në disa zona që duket sikur po rrethojnë sërish qytetin e Shkodrës. Ky plan synon përkujtimin dhe ndërimin e ushtarëve serbo-malazez të vrarë gjatë viteve 1912-1913 në këto zona. Organizatorët e ceremonisë mbajtur tërësisht e fshet i kanë cilësuar si shirimtar. Por si qëndron e vërteta? Çfarë ndodhte në Shkodër përgjatë atyre 6 muajve rrethimit të gjatë? Dhe cili ishte qëllimi i tyre? Sigurisht, rindërtimi i historisë është mënyra më e mirë për të kuptuar çfarë fshihet sot, pas saj. Këto rënoja të shpërndara shkujdesur, pa kilometra nga qyteti i Shkodrës, më saktësisht në afërsi të fshatit Hysaj të Gruemirës, i përkasin një kishe të dikurshme, të konsideruar mjaftë rëndësishme për katolikët. Sot, tabelat që dëshmojnë këtë monument kulture mungojnë, e po kështu, përkujdesja organeve përkatëse, që dukshëm e kanë braktisur. Mjaft gojdhëna, lidhen me këto objekt kulti, që banorët e njohin si kisha e Shën Gjonit, e që si pas të dhënave, i përkiste urdhrit Benediktin, por që rënjët i ka edhe më të hershme. Me gjitha të gjërat janë komplikuar vitet e fundit, kur këtu ka nisur të vinë, të dërguar nga Beogradi, e bashme ta, edhe familjar të ushtarve të vrarë, në rrethimin e Shkodrës nga ushtrit serbo-malazeze, për gjatë viteve 1912-1913. Ka të dhëna se këto grupe po mendojnë seriosisht ngritjen e një memoriali për të përkujtuar ushtarët serbo-malazez. Zyrtarisht, askush nuk e pohon diçka të tillë. Megjithatë, dëshmitarët nuk mungojnë. Sipas tyre, lëvizjet e para kanë nisur, edhe pse në mënyrë të fshehtë, që do të thotë se projekti për ndërtimin e tij ekziston vërtet. Autobusi nga Beogradi pse kanë në mapa per disa ushtar edhe edhe një oficer që është këtu varrosur. Se gjatë luftës fillimi i shekullit 1912-1913 për të liruar Shkodrës, liruar sipas tyre, por për të pushtuar Shkodrën, ushtar që kanë betu të vrar e kanë varrosu këtu, e kanë akoma këtu varë, e pasaj flasin vende është jonë. Se ne kemi këtu varë e ushtarëve e varë e një oficerit. Tjetër është bat një vizit private, është e dejtë gjithkujt, të shprejt djenjet ndaj atyre ose ndaj rasteve historike, por vjetë njërë të organizu me nivel kishtar aqë të lartë, dështë të që kjo është situata cilat duhet të merret në dorë nga organet zyrtare shtetënore dhe te kalon kompetencat e një bashkia apo te një fshati. Questa foto e si vede benissimo nello sfondo sicuramente. Por çfarë ndodhi realisht në këtë vend? Dhe përse deri më sot gjërat janë kaluar në heshtje? Cilat janë pretendimet e njerëzve të ardhur këtu në mënyrë të organizuar nga Serbia dhe Mali i Zi? Këtu sipas tyre është vareza vjetër e popullsisë serbo-malazeze. Sigurisht, sot është e vështirë të dallosh diçka për shkak të ferrave, por mbi të gjitha, mungesës së gërmimeve të specializuara. Megjithatë, në këtë rast në ndihmë vijnë dokumentat, të cilat qartësojnë historinë e këtushme. Cila është e vërteta e vendprejeve serbo-malazeze në këtë vend? Për të kuptuar historinë e sotme, duhet të kthehemi disi më herët
në vitet 1820, 1830, përmes detajeve të ruajtura nga albanologu dhe diplomati austro-ungarez Theodor Ipen. A i shkruan se në zonat për rreth kishës së Shëngjonit, erdhën familje malazeze të larguara nga vëndet ku jetonin për arsye të varfëris e gjakmarjes. Këtu, nisë gjithçka. Për ata që farë interesohet kisha serbe në Maltezi, sot pra janë vërezat e vitë 1830, të cilë të Theodor Ipen thot që kanë arë nga pjesat i vajt këtu për të strehuar dhe malësorët i kanë pranuar dhe u ka dhanë një copë tokë për të varosur të vetet. Si pas Theodor Ipen, emigrantët malazez vinin nga zona e Spicit në Maltëzi. Në fakt, dikur shumë prej tyre kanë qënë shqiptarë, që më pas i shtregon dokumentacioni dëndur, u slavizuan, duke ndryshuar veçemrave edhe besimin. Me zbritje në këtë zonë në afërsit të Shkodrës, ata u mirë pritën nga vendasit, të cilët i lejuan të kryenin varrimet në këtë objekt kulti katolik. Të njëtat fakte, i përmend edhe konsulli francez në Shkodër, Hyacinthe Hecuar, në librin Historia dhe përshkrimi i Shqipërisë së epërme. Kisha e vjetër e Rashit, e ndërtuar pranë fshatit Vrak, u përket katolikëve të Koplikut. Çdo vit, ditën e Shëngjonit, aty vinë njerëz për pelegrinazh dhe marrin pjesë në mesh. Mendohet se mund të jetë abasi benediktine, pra mendohet duke marrë parasysh se abasit e kësaj natyre ka pas të shumta nga benediktinet. Dhe kuptohet duke lidhur edhe me situatën e abasisë së Shirshi që është e dokumentuar në shekullin 6, atëherë supozohet që është asaj periudhe, meqense nuk kanë bazë dim më të holësishme në këtë vend. Ishte shumë i rëndësishëm për atë periudhë, por edhe deri në periudhën kur, në gjithë periudhën e mesjetës, sepse si thua, influencuan drejt për drejt në shoqëritë e asaj kohe, nëpërmjet parimeve bazë që ato kishin, lutut dhe punëhorët, labore, siç thuhet në latinisht, mësonin njerëzit të kultivonin veshtaritë, të përhapnin jo vetëm kulturën e besimit, por edhe kulturën e të shkruarit. Pra kjo kishë sot në Rënoi, u forcua me kthimin në një qendër benediktine, kur këta të fundit kaluan për te Italisë në shekullin e 7. Si që tregojnë dokumentat e shumta, kjo objekt nuk ka asnjë lidhje me popullsin slave. Përkundrazi, momentin më të vështirë të saj, gjatë mesjetës në shekullin e 14, e ka përjetuar pikërisht për gjatë sundimit të dhunshëm të Stefan Dushanit, mbretit Serbis. Pikërisht kjo objekt kulti gjatë shekullit të 14 është shkatruar disa herë nga serbët. Qëllimi i kahershëm ka qenë përvetësimi dhe ndryshimi i historisë së këtij vendi. Këto radhë, këto të dhëna, nuk vinë nga njerëz të zakonshëm, por nga studiues e konsuj, siç është De Grandi apo Theodor Ipen. Në vitet 1912, 1913, ushtarët malazez shfrytëzuan këtë vend prej jetë vogël për të varosur këtu disa prej të vrarëve të tyre në betejat e ashpra përgjatë rrethimit të Shkodrës. Pikërisht këtu lind debati i sotëm. Pra vareza e lejuar nga shqiptarët vendas për të ardhurit u ripërdor nga ushtarët malazez, ndërsa sot po kërkohet të kthehet në një vend pelegrinazhi në përkujtim të tyre, siç dëshmojnë klerikët katolik. E kështu që gjatë këtyre përleshe pra ka pas normalisht të vrarë oficer malazez, ka pas edhe ushtar dhe si këtu dhe si dhe shumë vend të tjera për rreth të qarë Shkodrës. Dhe ata tash tentojnë të rikthehen aty në kujtesave, me pretekstin se këtu kemi të drejtë na sepse kemi vorrezet e tjera. Kështu që kjo gjë vjen diskutim se a mund të ngritet monumenti aty në njerëzve të cilët kanë qenë pushtues të një vendi. Por asgjë nuk përfundon këtu. Përkundrazi, nëse në këto bje kulti gjithçka mbetet në trajtën e projekteve, mëtej, ato janë bërë realitet, sërish në mënyrë të mënjanuar, pa bujë, e duke realizuar gjithçka në një ceremoni të mbajtur në tetor të vitit 2018. Ky është memoriali i ngritur në afërsi të fshatit Ragam, për të përkujtuar, siç është gdhendur dhe mund dallohet lehtësisht, ushtarët e rënë këtu në vitet 1912, 1913. Ajo që bie në sy është fakti
se ky vend ku është zgjedhur të ngrihet ky memorial është thuajse i fshehtë, vështirë i dallueshëm. Ndërkohë që edhe vet banorët kanë një mungesë informacioni për të. Këto janë fotografitë e realizuara dhe më pas të botuara në faqet e shoqatave, por edhe medjave në Serbi. Në këtë vend, mes majave të larta e natyrës së virgjër, rreth 14 km nga Shkodra, nuk kanë ardhur njerëz të zakonshëm. Kryetari i Këshillit Kombëtar Serb në Mal të Zi, kryetari Demokracisë së Re Serbe, ish ministri për fen në qeverinë e Republikës së Malit të Zi, historian, por edhe pasues të ushtarëve të rënd në rrethimin e Shkodrës, kanë marrë pjesë në vendosjen e tij, në një vend jo pak të vështirë për t'u gjetur. Po, me siguri është vështirë për arsye se këto gjëra janë bërë si duket mirë private, njëri, po themi, ilegale dhe jo zyrtare, sepse memorialet e kësaj natyre normalisht duhet konfirmohen nga autoritetet shtetënore. Nëse ndodhë një gjatë tjilë, për shamë, ku kemë bajme të savoreza, e malazeze, apo serbe. Kështu që këto iniciativa, kur banë private, atërë normalisht se nuk ka informacionet sakta dhe duhet atërë së mas njerëzve të gojdhanave të gjehen se qëfarë ka ndodhë, për shamë, në këte ambient. A shduhet lejuar fara njërë tynje, të shkelje aty. Por mbi gjitha është, kur shteti nuk e bën vetë, shteti nuk ushtron të drejtën e tij sovrane, atëherë ky quhet shtet i Iran. Që nuk ka rëndësi se çfarë është i djathtë apo i majtë, është qoftë. Po rëndësi ka, domethënë që ti dal Zot, kjo është shkelje e nenit kushtetues. Në ceremoni siç mund të dallohet, janë mbajtur fjalimet e rastit, autoritetet shqiptare mungojnë dhe askush nuk di të thotë se si është realizuar gjithçka. Memoriali në të cilin janë gdhëndur qarta zi vitet 1912-1913, është i rrethuar dhe dera mbahet e mbyllur. Bashkia Shkodër nuk ka asnjë dieni të paktën zyrtarisht për vendosjen e tij, çka do të thotë se ai është tërsisht pa leje. Kjo tregon nga krau tjetër se sa pa aftësi në mosshitje ka me strukturave lokale dhe qendrore në Shqipëri, kur organizojnë aktivitete të tilla në mes të ditës, ku marrin pjesë zyrtarë të lartë e askush nuk di asgjë, ose bën si kur nuk di. Në fakt, gjithë kjo aktivitet masiv fshihet nën petkun e një teze të artikuluar më parë edhe në nivele të larta nga vendi fqinj, që synon të paraqes trupat serbo-malazeze në vitet 1912-1913 si shlirimtar të Shkodrës. Por në fakt, si qëndron e vërteta? Rrethimi i Shkodrës është i dokumentuar përmes filmimeve të rralla të kohës. Ato tregojnë jo thjesht luftën, apo hyrjen në qytet të ushtrisë serbo-malazeze, por edhe gjendjen e frikshme në cilën gjendeshin banorët. Shikoni në formë reale rezultatet e kësaj lufte të tmerrshme. Dhe Shkodra ishte ëndra e tyre shekullore. Shkodra duhe marë, sepse në momenti që meri Shkodra, ky simbol i lulzimit qytetar, ky simbol i lulzimit ekonomik, ky simbol i kulturës, i artit, i trashëgimisë tonë, ky simbol i lashtësisë,
sepse edhe kjo është shumë e rëndësishme, duhej marrë, duhej marrë. Rrëthimi i Shkodrës ka qenë një rrëthim i gjatë, në fakt nga tre pjesë, nga tre anë qyteti ka kanë rrëthuar nga trupat malazeze, nga pjesa veriore, nga pjesa perëndimore dhe nga pjesa jugperëndimore, ndërsa në pjesën jugore dhe lindore kanë qenë trupat serbe në aleancë dhe në bashkëkoordinim njëra me tjetërën. Interesant dhe pak i shpyrosur është fakti se malazezët përpara se të fillonin sulmet masive u përpoqën të bëjnë për vete disa prej familjeve të malësisë. E po kështu, i propozuan një pakt për një union mbretëror, edhe kryepeshkopit Jaksereqi. Ky i fundit refuzoi në mënyrë kategorike në nënshkrimin e një dokumenti të tillë, duke i konsideruar këto propozime pa interes për kombin shqiptar. Është koha kur krerët e Malësisë bënin kryengritje të vazhdueshme anti-osmane. Të qartë për fuqinë shqiptarëve, malazezët u përpoqën jo pak herë të manipulonin me qëllimet e tyre të vërteta në sulmin ndaj Shkodrës. Fillimisht ata i paraqitën këto sulme si formë për të larguar ushtrinë osmane, duke fshehur objektivin e vërtet që lidhej me dëshirën për të shndruar qendrën e madhe me histori, Shkodrën, në kryeqytetin e tyre. Por agresioni ka ndodhur 2 muaj para se masi ka filluar kryengritja e Malësisë. Do të thotë agresioni ka filluar me datën 8 tetor, me datën 10 gusht 1912. Malësorët kanë qenë në kryengritjen e tyre. Dhe në momentin kur ka ndodhur dy gjëra, do të thonë, nuk është lejuar ngritja flamurit shqiptar sërish në Dëqiq. Mas kapjes së Dëqiqit nga malësorët. Dhe së dyti ka filluar goditjet barbare të padallimta ndaj popullsisë shqiptare muslimane. Malësorët janë tërhequr. Ka ndryshuar pozicioni. Ka një përpjekje të ethshme të Cetinës për të tërhequr në vallën e vet pjesën katolike për ta vënë kundra pjesës muhamedane. Jo, nuk ja doli. Element veçantë nuk diskutohet në çdo lloj ngjarje periudhe historike, do të gjendet 1, 2, qoftë edhe 10 edhe 100, por masivisht ata nuk ja dolën dot. Nuk ja dolën dot për shkak sepse tashmë syt po themi ishin të hapura, sepse Malizi kishte marrë dy qytete shqiptare dhe disa fshatra, nuk është se nuk e kishte bërë herë tjetër, pas një lloj arsyeje. Pra malazezët ishin përpjekur të manipulonin e të ndarnin shqiptarët, por kjo u kuptua shpejt, edhe pse shpeshherë është tentuar të përdoret edhe sot si një formë për përçarje. Të paktën në bazë të dokumentave që janë ditari Paldodet, për shumë të fillon me 15 tetor të 1912-ës, është fillsa po ka filluar lufta parabalkanike. Është thirrja e famshme Primo Bardhi që është Primo Bianchi, e bëjnë italisht, po është Prenk Bardhi, arqipeshkvi i Durrësit, i cili nëpërmjet Nikol Kaçori çon thirrjen e famshme bashkë me vëllezit muhamedan të gjithë bashkuar, janë thirrje të fuqishme. Në fakt, dokumentat janë më se të qarta. Ndryshe nga çu paraqiten, trupat malazeze nuk erdhën për të larguar ato osmane, tashmë të rëna. Në tetor të vitit 1912, Shkodra u sulmua masivisht. Trupat mbrojtëse u dhiqeshin nga Hasan Riza Pasha, një ushtara karriere, i lindur në Bagdad, ndërsa zëvëndësi i tij ishte Esat Pash Toptani, edhe ky, me një karrierë të gjatë në ushtrinë osmane. Luftimi ka qenë të ashpra, bombardimet e ushtrisë malazeze dhe serbe kanë qenë të padallimta, ata kanë goditur popullsinë civile, kryesisht të qytetit për ta gjunjësuar. Shkodra ka qenë privuar nga furnizimet ushqimore. Duhet kemi parasysh se në Shkodër nuk jeton këtë periudhë vetëm popullsia qytetare, por edhe gjithë zonat rreth e qark Shkodrës, të cilat kanë qenë pjesë e shkelës së trupave serbe dhe malaziase, kanë gjetur shtrëhim në qytet. Bombardimi që i bëhet Shkodrës është i frikshëm, janë mira gjyle, po themi, që gjuhenin atëre. Ajsa në shprehjet e qytetarëve të Shkodrës, unë njoh shumë për tyre, e përdorin vazhdimisht, kur janë gjylet e Karadakut.
Karadag, në turqisht është mali i zi. Do të thënë, edhe në të folmën e përditshme aq shumë ra në qytet. Rënimi i qytetit është i madh. Madje luftimet kanë zgjatur edhe me ditë 3-4 e kështu me radhë. Zonat më të nxehta, do të thënë vatrat më të përgjakshme janë ato të Përditës, të Paraboshit, të Bardhanjorëve ku janë edhe viktimet më të shumta të kësaj lufte. Në fushë ndështohet ka pasur gjithashtu luftime, sepse ishte edhe zonë e hapur, luftime të mërshme. Mbrojtja o vendos, jo vetëm tek trupat e rregullta osmane, por edhe tek vullnetarët shqiptarë, të ardhur nga zonat të ndryshme. E po kështu, shumë banorë të Shkodrës, që u ngritën për të kundështuar zëvëndësimin e një pushtuesi me një tjetër. Hasan Riza Pasha kishte nën komandën e tij rreth 24.000 trupa, më se 15.000 të tjerë të vendosur në rrethina ishin rezervistë shqiptar. Banorët e zonave të ndryshme ndihmonin duke hapur llogore apo në transportin e armatimeve. Gjithçka ndodhte kur në krahun tjetër në Vlorë, në 28 nëntor 1912, Ismail Qemali shpallte pavarësinë e Shqipërisë. Shkodra ishte kthyer në gërmath. Vetëm të merret që janë parë. Kur njeriu shkon në atë fazë sa që të marrë pushken edhe të gjuaj fëmijën e vetë, duke mos e duruar atë vdekjen çdo ditë nga pak, më mirë një ditë ta qaj se sa ta qaj për ditë, atëherës këtë rekon se lufta ishte e një shkodra të jashtë zakoshme. Si kundër thashë, uria bënd e kërdin, ishte e vështirë të siguroj qofta dhe buka, si shtuat shkotranisht buka e that, sepse via rrethuese e qytetit fillon të që nga zona e Bushatit, dhe dje që hambari i Shkodrës në pikpamje të Drithit ishte Zadrima në atë kohë. Do duhet të furnizohej nga Zadrima, por ishte e pamundur. Kishte tentativa të herë pashershme si qerrët të kalonin në drejtim të Zadrimës për të furnizuar qytetin me Drith. Shumica e furrave të bukës në atë kohë ishin të mbyllura. Ka pas raste sikurse na dëshmojnë edhe dokumentet historike që njerëzit vrisnin edhe veten nga uria. Unë jam i varfër në mënyrën e të rreshtimit të fjalëve. Thash, vetëm të shofësh ato këto dy ditare, si të mos ditare në Gjinoberit, edhe shef ty që shfar të merësh. Kur njerëzit pastaj filluan të godasin edhe njeri tjetin, sepse në terin e natës nuk shifshin do të edhe se kush ishte i tyre edhe kush ishte... Ishte një masakër e jashtë zakoshme. Midis natës në shi, në të berë, ishin kapic, thashi që ishkron këtë Gjinoberi, ishin kapic ato kufomat dhe të gjallët, njëri mbi tjetrin. Plani me Hasan Riza Pashës dhe arqipeshvit Jak Sereqi ishte që në Kalat të ngrihej flamuri shqiptar për para se trupat serbo-malazeze të mund të apushtonin, por kështu nuk ndodhi, sepse hijet e tradhtis ran mbi fatin e luftës. Hasan Riza Pasha u vra, dhe pavarësisht tezave të ndryshme, ajo më e drejtë për drejt u lidh gjithmonë vetëm me një emër, Osman Balin, kraun e djath të Esat Pashës. Është pikërisht ky i fundit që diku 3 muaj më pas dorëzoi qytetin tek malazezët. Shkodra ra në duart e tyre në 25 prill 1913, siç dallohet edhe në pamjet e kohës. Në këtë datë, trupat malazeze u ngjitën këtu në kalanë e Rozafës, ku ngritën flamurin e tyre. Shkodra, pas rrethimit të gjatë shkatrimtar, u dorëzua. Megjithatë, gëzimi malazez nuk zgjati shumë, derisa erdhi reagimi i fortë i Austro-Hungarezëve. Në sens mund të themi që rrethimi i Shkodrës nga ushtritë serbo-malazeze nuk ka qenë një përpjekje për çlirim, por ka qenë para si gjithash një përpjekje për ndarjen e tokave të Shqipërisë dhe posaçërisht në aspektin Malazijës për marrjen e Shkodrës dhe vendosjen e kryeqendrës së shtetit Malazijës në Shkodër, një qytet që nuk kishte asnjë lloj lidhje as etnike edhe as afiniteti religjioz me themi me
Principatën dhe mbretërinë e Marit të Zi të Krajt Nikolës. Në 7 maj, u bë i njohur vendimi se Shkodra do të kalonte nën administrimin ndërkombëtar. Një lajm ky i jashtëzakonshëm, që natyrshëm u prit në mënyrë festive nga banorët. Megjithatë, ndryshe ndodhi tek forcat malazeze, që para se të largoheshin, zgjodhën të bënin goditjet e fundit mbi trupin e qytetit dhe banorëve të tij. Por si përshkruajnë dëshmitarët apo dokumentat e kohës sulmet e malazezve, grabitjet e tyre jo vetëm në Shkodër, por edhe në të gjithë zonën përreth. Sa do të mjergullta të duken këto të dhëna, ato të çojnë drejt për së drejti tek e vërteta. Si u sollën trupat malazeze me popullsinë shkodrane përgjatë këtij pushtimi? Raportet e jezuitëve, të pasqyruara në veprën Shkodra dhe Motet të Hamdi Bushatit, japin një panoramë drithëruese të dhunës së ushtarëve serbo-malazez ndaj popullsisë civile, por jo vetëm. Ushtarët e Krajl Nikolës banë shkru me i çka u përkiste myslimanve ku do nga kalonin. Famullitarët bënd të ditur se në peje i Gjakov donin t'i detyronin myslimanët që të bëheshin ortodoks dhe mbasi ata nuk u bindën, u masakruan me qindra dhe mijëra. Kush erdhi që andej, tha se në këto anë nuk gjeje mas një musliman të vetëm. Madje, 850 familje katolike, nga tmerri i kësaj kasapane, u bën ortodoks. Një familje ardhur nga Bushati në fund të prillit, tregoj se kur serbët hynë në Bushat, në shkjeze në trush, ushtirën sikur nuk të dallonin mes katolikëve e muslimanëve, ndonëse katolikët dalloheshin nga kryqi që mbanin me vete, si dhe nga kryqet dhe figurat e shenjta që mbanin në për shtëpi, por ato donin të vinin dorë mbi gjithçka, sikur se ndër musliman. Duke dashur të mbronin gratë veta, vran 32 burra. Nuk u lejuan të varrosen, vetëm kur erdhi vet personalisht im Zot Koleci, i peshkvi sapës. Serbët dogjën të gjitha shtëpitë e Bushatit. Në njërën, ku ishin 100 lop e shumë kuaj, u vra roja, u therrën kafshët dhe çmbeti u dogjë. Sipas të dhënave që ofrojnë në këto raporte, mendohet se mbi 100 katolike ortodoks të qytetit të Shkodrës mbetën të vrarë nga bombardimet apo uria. Sa i takon numrit të myslimanve, besohet jetë 4 fish kaq. Predha të panumërta ranë edhe mbi kishën e madhe të Shkodrës, ku shumë banor strehoheshin, po kështu edhe në konsulatën austro-ungareze e Merav. Por asgjë nuk u ndal këtu. Pas imponimit për t'u larguar dhe për t'ia dorëzuar Shkodrën ndërkombëtarve, ushtria malazeze mendoi të linte pas tokë të djegur. Jo vetëm zonat të tëra u shkatruan, familje u vran, fshatra u shkrumbuan, por egërësia e tyre shkoi edhe më tej. Një prej akteve më të shëmtuara është domthonë në procesin e tërheqjes së trupave malazeze. Fillimisht zhvendosja është bërë graduale, në fakt ka zgjatur deri në datën 16 maj të vitit 1913, dhe gjatë këtij procesi ka ndodhur djegja e qëllimshme në tërheqjes sipër si shenjë hakmarrje e pazarit. Donë ky është dëmi shkaktuar në një periudhë kur nuk do të duhej të shkaktohej. Duhet thënë që malazezët nuk ikën pa bërë ca gjëma në kuptimin e plot të fjalës, ata plaçkitën muzeun e Kështijatës, një muze që i kishte Zenafida në veçën kohë të Bushatëve, duke marrë me vete stema, flamojë, armë të vjetra. Po kështu kanë plaçkitur edhe në qytetin e Drishtit disa nga stemat apo nga objektet e rëndësishme arkitektonike të asaj zone. Disa nga këto objekte ne kemi indicje se gjendën në muzeun e Cetinës si trofe luftët pikërisht asaj periudhe. Këto janë vetëm disa gjurmë të asaj që përjetoi Shkodra gjatë këtij rrethimi të frikshëm 6 mujor. Malazezët, si për të konfirmuar projektin e tyre të mëparshëm, e pushtuan sërish qytetin gjatë luftës së parë botërore, vetëm pak vite më pas. Ndër të tjera, nga forcat e tyre u vran tre ndër patriotët më të njohur shqiptar, siç ishin Çerçi Stopulli e Det Gjëluli në 1915-ën dhe i Sabuletini në 1916-ën. Sot në krah të fshatit Hysaj, po projektohet mundësia një memoriali, dhe për këtë nuk mungojnë të dërguarit nga nivelet më të larta që prej Beogradit. Në krahun tjetër, në afërsi të fshatrave Ragame Gajtan,
një memorial i tillë është ngritur, duke u bërë fakti kryer. Shpesh është folur edhe për mundësinë e një përkujtimi në malin e Taraboshit. Duket sikur Shkodra po përjeton një rrethim të ri, të heshtur e me thelbin se këta ushtarë nuk pas kanë dashur asgjë më shumë sesa çlirimin e saj. Po memorialet janë e mbajnë pesull konfliktin. E mbajnë këmbë konfliktin. Memorial janë e varet greke. Ku ka një varë greke, atje janë atje është tokë greke. Këtu ka një memorial që pas kanë luftuar ato për këtë vend, edhe dhe me thënë këtu është, nuk është tokë e tyre, është tokë e... Ja, kjo është dhe me thënë, ja. Nuk ka nevojë t'i bësh komentet e tjera. Ma te për me kuptoj si një deformim të historisë dhe një mohim të vërtetës, asaj të vërtetës së Zotit, çfarë ka ndodhur në atë kohë, 12-13, se sa nështë afrimit mes dy popojve, cilë nuk sjellë diçka dobishme. Besoj që nuk ka asnjë lloj sensi historik, është një qëndrim i shkputur nga realiteti dhe nga vërteta. Trupët maleziese nuk kanë hyrë si qlirimtar në Shkodër dhe në Shqipërinë e Veriut, kanë hyrë si pushtues. Qartësisht dokumentet historike e argumentojnë këtë fakt. Kështu që unë nuk e konsideroj një qëndrim të pranueshëm, madje fyz dhe provokativ për sentimentet e një populli të vetëdijshëm dhe për kujtimin e të parëve tanë, të cilët kanë lënë jetën e tyre në mbrojtje të tërësisë territoriale të Shqipërisë. Nuk gjej arsyetim për të ngritur në kujtim të një lufte të shpallur, sepse në fund të fundit ka dhe një motiv tjetër. Do të thonë, janë gjëra absurde, po unë e shikoj që gjithnjë është e njëjta linjë. Mali Zi ishte një principat e pavarur. Nuk kishte lidhje fare me perandorinë osmane. Erdhi për të shiruar tokat e veta, nëse e bën për këtë justifikim. Shkodra nuk ka qenë asnjëherë dhe nuk do të jetë asnjëherë asnjë shteti tjetër përveç shqiptarëve. Ne që jemi, të mirë dhe të këqij ne jemi. Shkodra është shqiptare. Shkodra nuk mund të jetë gjë tjetër. Fundja tashmë askush nuk duhet të habitet. Në jug janë ngritur varrezat greke. Në veri po përkujtohen ato të serbo-malazezëve. Edhe sa të tjera do të mbijnë sërish në këtë tokë. Shqipëria nuk mund të kthehet në një vend përkujtimesh e varrezash masive për ushtrit pushtuese, siç në fakt po ndodh. Autoritetet tona druhen të kërkojnë më shumë të drejta për shqiptarët autokton në vendet fqinje, por nga krau tjetër janë gjithmonë të hapur për të përkrahur iniciativa të tilla, që jo vetëm nuk ndihmojnë apo forcojnë bashkëtesën, por përkundrazi, ecënojnë rënd atë. Për gjumë shqiptare, Marinë.